Unë jam Jakup Alaj, prej komunës Deçanit i fshatit Dranoc. Kemi ardhur në Prishtinë te CR Global, që mi ka 17.050 euro për vajzën që s'e ka bo operacion. Unë jam Hasime Dautaj, CR Medical, mi ka 10.000 euro borxh për operimin e djalit, operimin s'e ka bo, parat nuk mi ka kthy. Unë jam Mursel Sulejmani, nga Mitrovica, kam marrë këtu te CR Global, mi kanë marrë 18.000 euro edhe jënë zhdukë, s'më kanë lajmëruar, asnjëherë. Tash do na me shku te zyrja tretë, se treve na ka ndodhë i njëjti rast, me qëtë kompani, do më thonë, edhe tash ti dojmë me shku tretë te zyrja, ku i kemi dorëzu paret, prej këtu i të kena me shku drejt në prokurori. Atëherë jena të hy tek hymja, ku është CR Global, katën e katërt apo? Shopën e Hajmë shohë zyrës. Hajmë shohë. Shela. Shela. A keni një numër të për në Unë e kam. A kite. Që është po dvokët kjo mashtru si s'ka ka këto? Së po është ta thanë që neve që 2 muj gati sa së ardhë kënë? Se ka qetë ta? Që 2 muj. Që 2 muj. 2 muj. Të shpej përvojmë të thirim? Hera se. A të thirë numër personal, a? Po. Armaganen. Që e zonë, A dhe? E ndalje. Okej. A e provojmë edhe një herë? Hajde. Të provojmë edhe me numër të zyrës? Po. A kanë shënaj numër zyrës ta? E kam unë. Okej, hajde. S'po një telefoni mrena, po. Nuk e qela as këto. Nuk e qelë. Edhe këto pa e provojmë dy herë edhe këto. Për me konë transparent, ama. Këtë numër për kthysi e mba. Për kthysi e Armaganit. Këtu mu kanë përgjigjë për para. Me këto më kanë thirrë kur kishin nevojë mi pru parat këto. Ky po më shkruan, Armagani, po më thot. Procesi tashmë ka kaluar plotësisht në fazën ligjore. Çdo veprim dhe procedurë më njëanshme do të trajtohet nga avokatët tanë dhe do të zhvillohet përpara gjykatës dhe organeve kompetente të drejtësisë. Okej. Shumë mirë, këtë përgjigje ma ka çu. Këtë përgjigje ma ka çu mu që s'di sa mu. Edhe mu, E njëjta përgjigje. Edhe mu të njëjtën. Jo që më ka çu këtë përgjigje, po dhe plus më ka thonë ti që më shqetëson ka shpesh ti je smur mendore. Ti je e çmendme me një fjalë. Për parat e mia. Edhe mu më ka shkruar. Më ka thonë ti je e çmendme. Edhe plus më ka gjetë edhe çikën e madhe, edhe i ka thonë, i ka shkruar çikës madhe se mami yt ka nevojë për psikiatër, se s'është mirë mend. Ju thot juve që me ta shihni në gjykatën edhe, në gjykatë. Se mu- Njëjtë ka shkruar Po mu- të njëjtin mu prom. mesazh. Prom, që? Po. Okej. Edhe këto dishta me cek, Po. që më ka shkrujt të gjitha përpjekjet Se edhe për shpifje, për shpifje, ne, kishe kemi bo shpifje. Amo parët, ku shkutën parët? Po, parët në Po, 10.000 të mijat, 18.000 të këti, zotëris, 17.050. është ne shpifsa. Po, ish. Po. Që edhe ty të ka përmend, ë? Po, personi me cilën e kanë të cilën e kuptoni, po. Është i njohur për organet e drejtësisë, po e vërtet. I njohur janë. Ai. Se ka keq. Për mashtrus. Okay. Tash prej këtu, i të që se ta nuk janë këtu, po shkojna në prokurori, ju keni thonë që keni me bo kallzim penal, apo? Po. Ndaj tina. Po. Okej. Unë e kam lajmëru dy herë në polici, edhe më kanë thonë që s'kemi që me të bo, vazhdo me prokurori. Edhe unë sot do të drejtohem prokurorisë, ta shikojmë si qa, qa do të më thonë. Okej. A po shkojna pra? Po, shkojna. Hajde mi përcjellë. Hajde me shtak provej dhe një herë të shojonës, rasisht dhe të ma që cëre. Ani. Okej. Po, mësoj.